Ishte një person shumë i devotshëm, shumë. Dhe njëri e ndiqte gjithmonë. Kam bërë mend kur e kam lexuar, kam qeftë andaj me ju. Edhe thot, unë i rrisha afër me shadituri, po e shifsha shenjat e Zotit që ja kështë dhonë. E takoj ditë e i themë, si e mirë, thot, po e qudishme. Thot, që ke? Tha kam pa jo ëndër. Merë dhe në 2 vetë në ëndër dhe më thanë, i madhi Allah, i madhi Zot. Ato folqin me njëri tjetërin këtë dëgjote. I thot e njëri tjetër, në ka dhënë urdhër i madhi Zot që për filani me emrin e këti, të birin e filani për babën e këti, t'ja ndërtojmë një shpi, ta qymë shpia e lumëturisë në xhenet dhe këtë ta mbarojmë brenda 7 ditësh. Allah, Allah! E thot e dëgjova, mbaroj biseda dhe ikëm. Në ditën e 7, thot, dal nga shpia, edhe marrë vesh që filani kështë vdek. 7, si që kështë dëgju në ndër. Por, thot, ka që bisedum dhe nuk bëm koment. Ditën e 7, thot, marrë informacion që si që kështë dëgju që i këshin thonë, deri ditën e 7 jetë mbaru shpia në xhenet dhe të quhet shpia e lumturisë. Ditën e 7 tha dha shpirt mora vesh e ka vdek. Ishte me shëndet, ishte i sakt. Pra nuk u priste për një smundje për një gjë. Ky e kishte taku para 7 ditësh. Thot, u mërzita shumë se e kisha si referencë për të madhin Zotin qofshin fal. Dhe thot mas 3 ditësh e shoh në ëndër. Ja dhe i thash, o filan, si je? Tha, si ti jemi rrethum me të mirat e të madhit Zot. Pra vërtetot ajetin e Kuranit, wa ma indallahi khairun lil abrar, ka thënë Kurani, çfarë ju pret ke Zoti është më e mirë për njerëzit e mirë, sesa ajo që lën këtë botë. Tha, çfarë të them vllatha, i rrethum me të mirat e të madhit Zot, me mëshirën, me faljen, me begatit. Pa, ai pra Zot që na i dha gjithë mirat e kësaj bote, po ai vazhdon dha atje. Tha, ka një gjë të veçantë që mund të thosh ëndër e pastër fare, po tha, pasha të madhin Zot, më futi Zotin shpinë që e kësha të gjuhë në ato ndërën, tha, ishte ndërtu, ishte shkryj shpia e lumë tjuriz, dhe i madhin Zot aty, tha, qoj, Zotin gjithësis, nuk e thymë premtimi. Por, tha, i thot kytë ani, kytë që ishte i ndru jetë që po u shikojshin në ndër, tha, po them dhe i gjotë tjetër që më ka knajsh shumë, tha, shfar të ka knajsh më shumë se sa kash, pasha të madhin Zot, tha mu dha premtimi këtu, që në kështë shpi, kur të vdesin dhe familjarët e mi, këtu do vinë. Kjo që mos u mërzit, në bega toft i madhi Zot. Sfida jonë është bojmi të mirë, pas ta i madhi Zot i përkëdhel me të mirët e ti njerëzit e mirë.